gjem flamurtari, një flamurtar që para pakosh ishte yti, tashmë një Skënderbe. Sa e njini dhe sa nuk e njini këtë flamurtar të rishtë të përbalen? Atëherë, vështirësia që ndronë në faktin që është ndeshja e pare e kampionatit, sepse po thuj se flamurtari është i reformatuar plotësisht, neve kemi pasur shumë pak ditë në dispozicion për të pregatitur këtë start, edhe kur ditët janë të mjaftueshme, ekipi nuk hynë që ndeshjen e parë me formën maksimale, dhe jo më për 3 javë, mbas 2 muaj e ca pushim, të gjesh atë që quhet të afrohesh asaj të formës optimale. Kjo ka vështirësinë e vet, po ka dhe anën e vet pozitive, sepse ndeshjen e parë kemi në Korç përballë tifozëve tan. Kemi një grup që gjatë kohës që kemi punuar me ngarkesat për këto ditë që kemi pasur në dispozicion, paralelisht kemi punuar edhe për riformatimin e grupit. Mendoj që nesër duhet jemi pragmatist, sepse nuk është se kemi gjendjen tonë më të mirë dhe e cila do kohën e vetë për të arritur. Kështu që do lexojmë edhe kundërshtarin në situata loje. Kjo e vështirëson pak ndeshjen e nesërme, por mendoj që çdo sportist, duke filluar nga ato që janë më me eksperiencë dhe ato që janë më të ri, nesër besoj që do kenë në motiv maksimal për të shkuar drejt atij objektivi që kemi për ta fituar këtë ndeshje. Formacioni, ne kemi edhe dy seanca servitore sot, një mbas në paradite dhe një mbas dite, dhe në fund të kësaj do nxjerrim konkluzionin se kush do të startojë nesër në formacionin bazë. Daja ishte afrimi i fundit apo pak më dhaj që po përpikën në të vinë? Daja ishte afrimi i fundit përse i përket ndeshjes javës parë, për disa ka dhe afat deri më 31 gusht, besoj që do të mundohemi që të marim në një element që të jetë me eksperiencë dhe të shërbej Skënderbeut, që edhe në atë filozofi që ka tashmë për të shtyrë përpara individ rinj, duhet që barën kryesore ta marrin lojtarët me eksperiencë, dhe në këtë drejtim do të doja që lojtarët që mund të afroshin në këtë javë të fundit të merkatos të ishin lojtarë me eksperiencë, dhe nëse është e mundur lojtarë që njohin edhe kampionatin shqiptar. Dim takimin me Takaj, i ke dorëzuar listën për kampionatin? Atëherë, neve kemi dy ditë që takojmë bashkë me Takajin dhe me drejtuesit e klubit për të bërë mbylljen e kësaj jave me listën përfundimtare. Kemi lënë një ndeshje të shtunën të dielën me bilistin për të parë edhe një herë këto element që janë ofruar, për t'i dhënë dhe atyre kohën e duhur, sepse të jemi koshient për 3-4 ditë nuk është se jepet një vlerësim objektiv për secilin, kështu që mendoj që në basë ditës së dielë ekipi do jetë ai që do të jetë i selekcionuar për të vazhduar pastaj gjysmën e parë të kampionatit. Mbaruar.